Të nderuar miq, 24 shkurtje vitit të shkuar, ora 4:40 e mëngjesit. Një mëngjes që nuk do të harrojm asnjëherë. Një vit që na tregoi se kush ne jemi, një vit që qartësisht na identifikoi miqt ton dhe I dha lindje heroinëve tan. Një vit me dhimbje të pashmangshme, pikëllim dhe humbje të cilat do të mbeten gjithmonë në zemrat e Ukrainasve. E mbaj mend mirë datën e 8 prillit të vitit kaluar, kur ne marshuam në një protest masive nga qendra dhe nga qendra e sheshit Skënderbej në rrugën që sot, fal përpjekjeve të një miku të Ukrainës, kryetarit të bashkisë të Tiranës Rajon Veliaj, mban emrin Ukraina e Lirë. Akoma më mirë e mbaj mend 24 shkurtjen e 2022-shit kur agresioni rus ndaj Ukrainës filloi. Gjithashtu mbaj mend që asnjë prej njerëzve të ndërgjegjshëm nuk mund ta kishin menduar asnjëherë mundësinë e një lufte që tashmë vazhdon prej saktësisht një viti. Edhe pse dikush në Rusi mund të ketë menduar një vit të shkuar se Ukraina do të binte brenda pak ditësh, kjo nuk ka humbur dhe nuk ka ndodhur dhe nuk mund të ndodhë. Sot përsëri adresohem në emër të popullit ton, të cilët me kurajo dhe pa u lëkundur kanë mbrojtur mëmëdheun dhe pavarësinë ton për gjatë një viti. Këtu përsëri dëshmoj se jam krenar të përfaqësoj Ukrainën dhe Ukrainasit. Ajo që ka kemi parë gjatë këti vitit të tmerrshëm luftës, vrasjet masive të civilve, abuzim, dhunë, torturë, plaçkitje, shkatërrim I pamëshirshëm I infrastrukturës civile, tregon se ka jo vetëm një rritje dhe vrull të reflekseve kafshërore, por gjithashtu edhe një dëshirë në konsciencën e agresorëve për të pushtëruar dhe për të shkatëruar popullin tonë. Vendirësimi I kësaj ka ndryshuar totalisht perceptimin tonë dhe kategorizimin e të mirës dhe të keqes. Ashtu si një vit më parë, Armiku ka përqendruar mira tanke, mira po ashtu armë të rënda, predha dhe avion luftarak në Ukrainën lindore. Pushtuesit rus janë fokusuar tashmë me forcat e tyre në shkallë të lartë ofensive dhe veprimet e tyre me fokusin Donetskun dhe Luhanskun si rajone. Mbrojtësit Ukrainas kanë çliruar gjysmën pothuajse të territorit të pushtuar nga Rusia që prej momentit kur filloi ky invazion I shkallës masive. Ky proces do të vazhdojë derisa territori I Ukrainas dhe integriteti I tij të rivendoset brenda kufimeve të njohur ndërkombëtarisht. Ukraina tashmë është mbuluar në gjak, por vazhdon të luftojë për nderin dhe lirinë dhe pa kushte të një fitore në të cilën beson. Përzemërsisht, përgëzoj Ukrainasit të cilët aktualisht jetojnë në Shqipëri dhe janë këtu pranesh. Dua të falenderoj partnerët të huaj, BE, NATO-n, SBA-n, Britaninë e Madhe, Poloninë, Gjermaninë, Suedinë, Republikën Çeke, Slovakinë, Spanjën, Italinë dhe shumë të tjerë për ndihmën e tyre të paçmueshme. Dua të falenderoj Presidentin e Republikës së Shqipërisë, Kryeministrin, Kryetarin e Parlamentit për solidaritetin dhe mbështetjen e popullit të Ukrainës. Mirënjohje të veçantë për mbështetjen edhe nga kryesimi I Shqipërisë në Këshillin e Sigurisë së Kombeve të Bashkuara për ndihmën financiare dhe ushtarake që qeveria e Shqipërisë I ka dhënë Ukrainës. Gjithashtu falenderoj edhe popullin shqiptar për ndihmën humanitare të fuqishme ndaj popullit të Ukrainës.
Përgëzime nga zemra shkojnë edhe për bashkin e Tiranës dhe personalisht për kryebashkiakun Erjon Veliaj, përfaqësuesit e qeverisë, partitë politike të Shqipërisë, ambasadorët miq, diplomatët e ambasadave të huaja dhe të gjithë juve prezent të pranishëm sot në këtë veprim për solidaritet ndaj popullit Ukrainës. Faleminderit dhe përpara se ta lë këtë foltore të momentit, duhet të propozoj një minutë heshtje në kujtim të të gjithë jetëve të humbura gjatë kësaj lufte të tmerrshme.